Tani ju lutem, nga deputetët në kuvendin e Shqipërisë po marr ankesa për shkak të një ere të rëndë që ndoshta me të parë ndihet si era benzin. Kërkoj 10 minuta pushim në këtë sallë në mënyrë që punonjës të specializuar të verifikojnë se çfarë ishte lënda që u hodh në kuvendin e Shqipërisë. Dhe këtë ankes e kam nga shumë e shumë deputet. Kjo është e papranueshme. Ju lutem bëni verifikimin e provave dhe kthehemi në seancë për 10 minuta.